Një djalë 12 vjeçar dhe një grua kanë humbur jetën në Serbi gjatë një stuhie tjetër vdekje prurse, e cila goditi Ballkanin. Stuhia e së premtes fillimisht goditi Slovenin, vazhdoi drejt Kroacisë e më pas drejt Serbisë dhe Bosnjës, ku u shoqërua me era të fuqishme dhe shira të rëmbyeshëm. Autoritetet raportuan se si pasojë stuhisë së fuqishme ka pasur probleme me furnizimin me energji elektrike në disa rajone dhe janë shkaktuar dëme të mëdha, ndërsa shumë pemë janë shkulur e rrëzuar, duke dëmtuar automjete dhe çati shtëpish, bën të ditur Associated Press. Në qytetin verior serb të Novi Sadit, i miturit 12 vjeçar u gjeti vdekur në rrugë gjatë stuhisë, por mbetet e paqartë nëse ai ishte goditur nga rufeja apo ka humbur jetën pasi mund të ketë rënë në kontakt me energjinë elektrike. Mediat gjithashtu raportojnë se Novi Sadi është goditur më shumë nga stuhia, ku 30 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore, ndërsa rrugët ishin të bllokuara gjatë mëngjesit të së shtunës. Viktima tjetër e stuhisë ishte një grua që vdiq e asfiksuar nga tymi, pasi rufeja goditi një pemë pranë shtëpisë së saj duke shkaktuar zjarr në fshatin Kovaçica në verilindje të Serbisë. Të mërkurën një tjetër stuhi vrau 6 persona në rajon, 4 prej të cilëve në Kroaci, një në Sloveni dhe një në Bosnjë. Sipas meteorologëve, stuhit ishin aq të fuqishme sepse pasuan disa ditë jashtëzakonisht nxehta. Ekspertët tonë se kushtet e motit ekstrem me gjas janë nxitur nga ndryshimet klimatike. Në Kroaci stuhia shkaktoi dëme në pjesë ndryshme të vendit, teksa autoritetet tashmë po angazhohen për të kontrolluar dëmet e lëna pas. Slovenia ka njoftuar se stuhit po ashtu kanë shkaktuar dëme të mëdha në pyje në shtetin alpin dhe ka paralajmëruar për përmbytje të mundshme. Po ashtu në Europë një valë vazhdueshme të nxehtit ekstrem ka shkaktuar zjarre të fuqishme dhe kanë nxitur paralajmërime për shëndetin.